Përshëndetje dhe nga unë të nderuar shikues, po takohemi bashkë në këtë pasditë me emisionin Imazh drejt për drejt në RTK. Sot të ftuar kemi zotëri Skënder Eqicën, është ministër i punës dhe mirëqenies sociale, me cili do të flasim për programin e subvencionimit në pagë dhe trajnim në punë për vitin 2019. Përshëndetje ministër, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ministër, keni shpallur programin e subvencionimit për vitin 2019 për punë kërkuesit e regjistruar në zyrat e punës në për komuna. Fillimisht a mund të na tregoni se si do të realizohet ky program? Para edhe një herë falenderoj për mundësinë që përmes Televizionit të Kosovës të bëjmë edhe ftesë qytetarëve, por edhe të shpalosim programet të cilat ne si Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale i kemi në kuadër të masave aktive të tregut punës për këtë vit. Shqoni, ne si vend, krahas sfidave tjera, një sfidë shumë e madhe e cila ka një historik të vetën, është edhe shkalla e lartë e papunësisë në vend. Dhe analizat flasin që ky vend po ballafaqohet në një shkallë jashtëzakonisht lartë të papunësisë, dhe shifra flet dikon rreth 30%. Akoma më shqetësues është fakti që në këtë përqindje të papunëve kemi 33 një përqindje shumë të lartë. Dhe për këtë ne bashkërisht edhe me institucione tjera në vend po përpiqem të bashkëndojmë aktivitetet me qëllim që qytetarëve tanë të ofrohet mundësi edhe trajnimit, edhe aftësimit profesional, edhe qasje sa më afër tregut punës. Dhe në kuadër të kësaj ne si Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale kuadrët masave aktive të tregut punës, për këtë vit kemi parapar disa programe të cilat sadopak do të ndikojnë që të rritë dhe treja tona në veçanti të kenë një qasje më afër tregut punës, të kenë mundësi që pakten ato njohuritë të cilat kanë arritë të mbajtur gjatë studimeve apo gjatë përgatitjeve akademike të bëjnë realitet duke punuar ose duke u trajnuar me qëllim që të jenë sa më afër mundësisë për një punësim afatgjatë dhe të dobishëm edhe për ta, por edhe për ne si shtet. Dhe për këtë, ne bashkërisht me UNDP-n, dje në përkrahjet e UNDP-s, kemi lancuar programin për subvencionim në paga dhe programin për trajnim. Bëhet fjalë për dy programe të cilat bashkërisht edhe me Ministrinë e Punëve të Brendshme, sepse bëhet fjalë një pjesë, një komponent e njërit nga programet për subvencionim në paga ka të bëjë kryesisht me të riadësuarit. Është një kategori e qytetarëve tanë e cila kërkon një përkushtim pak më të shtuar të institucioneve të vendit. Gjatë shpalosjes së këtij programi, ministër, keni thënë që do të kenë një përkrahje të veçantë të riadësuarit. Padyshim. Ndoshta mund të na shpjegoni tani se cila do të jetë kjo përkrahje e veçantë për ta. Po pikërisht njëra nga këto komponentet e këtyre programeve që ne kemi lancuar dje është komponenta për subvencionim në paga të atyre qytetarëve të riadësuar në vend, gjithsesi subvencionimin e pagave tyre të punëdhënësit të mëndshëm tyre. Dhe kush mund të jenë përfitues të kësaj kategorie, të kësaj komponente? Do të jenë të gjithë ata të riadësuar, të cilët janë të regjistruar në zyrat e punësimit. Dhe si do shkon kjo procedurë? Realisht procedura është, ne kemi bërë edhe lancimin përmes platformës online, por edhe zyrat e punësimit janë në dispozicion të kësaj komponente të programeve të trajnimit të subvencionimit të pagave, punëdhënësit të cilët janë të regjistruar si biznese pranë Agjencionit për regjistrimin e bizneseve, të cilët janë tatim pagues të rregullt, dhe të cilët njëkohësisht janë të regjistruar si punëdhënës në zyrat e punësimit pranë Agjencionit të punësimit të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, do të kenë mundësinë e aplikimit dhe kjo është e hapur nga dje dhe do të jetë deri me datën 28 shkort. Përfitues nga këto programe janë qytetarët tanë të cilët janë të regjistruar në listat si papunë. Dhe si do ndodhë kjo? Realisht, zyrat tona të punësimit do të jenë në dispozicion të krejt këtij projekti, të krejt këtij programi. Dhe punëdhënësit do të kenë mundësi që kërkesat e tyre të cilat i kanë për punëmarrës të gjejnë punëtorin që atyre nevojitet. A dihen se cilat janë ato profilet të cilat ka nevojë tregu natyrisht në tashti në këtë kohë? Shqonin, kjo është do një elaborim pak më gjatë, ndoshta, përderisa ne kemi një shkallë të lartë papunësisë në vend, përderisa ne kemi mbi 95.000 punëkërkues të regjistruar në zyrat tona,
Në tjetrën anë, bizneset shpesh e ranë kohën që nuk kanë kuadra profesional çfarë atyre në UIT-et. Dhe këtu sikur nuk ka funksionuar ky komunikim mes punëdhënësve, punëmarrësve, ose më mirë, nuk ka bërë kush një analizë për të pa në realitet çfarë nevoje ka tregu. Ne kemi disa analizat të cilat neve na flasin që disa profile në vend, kemi kuadra me përgatitje të lartë universitare, që nuk ka treg punës për shumë vite. Dhe fatkeqësia është që ne si vend kemi vazhduar dhe akoma vazhdojmë nxjerrim kuadrat atyre profileve që nuk ka treg punës. Dhe po mendojmë ta zbusim papunësinë. Papunësia në këtë vend zbutet me një plan nacional. Në bashkëndim të aktiviteteve siç kemi filluar bashkërisht edhe me Ministrinë e Arsimit, edhe me ministri tjera të cilat kanë fushë veprimtarinë e vet të ndërlidhur me çështjen e punësimit. Dhe këtu vjen në pyetje çfarë ne duhet bëjmë. Se si të qasim kësaj problematike. Dhe pikërisht është ajo që ne kemi quajtur orientimi të rive në karrierë, mbas nevojave të tregut punës. Ky program që ne kemi lancuar, kemi nxjerrë 6 profile të cilat janë të masat të nevojshme për tregun e aktual punës, dhe ato janë përpunuesit apo paketuesit e prodhimeve ushqimore. Në një është përpunuesit e tekstilit, përpunuesit e drurit, përpunuesit e metalit, turizmit. Këto janë ato 6 profile të cilat ne inkurajojmë bizneset të cilat zhvillojnë veprimtarinë në këto fusha, që të vizitojnë zyret tona, të afrojnë më afër, të informohen me këtë program, sepse mund gjejmë kuadra profesional, mund gjejmë kuadra që në vërtet atyre u dohen. Ndërsa programi ofron trajnim për punë kërkuesin, a mund të na tregoni se si zhvillohet ky trajnim, do të thotë si realizohet? Ky është një program tjetër në kuadër të sonave që kemi lancuar, është një trajnim në punë për 90 ditë për të gjithë ata punë kërkues të cilët në një mënyrë apo tjetër janë të përgatitur me aftësim profesional, por nuk kanë pasur një mundësi që njëritë e tyra, qoftë në universitete, qoftë në shkollat profesionale të cilat ata kanë kryer ato përgatitjet e tyre, nuk kanë arritur që një ditë vetme të bëjnë praktik në fushën të cilën ata kanë përgatitjet profesionale. Dhe unë mendoj që kjo është një mundësi e mirë që ofrohet atyre trive dhe trejave, që përmes një programi të trajnimit për 90 ditë, kanë mundësi të shfaqen aftësitë e tyre, mbi bazën e asaj që ata janë përgatitur në teori. Do të jetë një mundësi e mirë që njëritë e tyre të bëjnë realitet në praktikë. Dhe kjo është një mundësi e mirë për ta, por edhe për vetë punëdhënësit, sepse mund gjejnë një punëtor shkëlqyeshëm brenda atyre 90 ditë sa ka një punëtor duke u trajnuar. Dhe natyrisht edhe ky program do të mbështetë të gjitha ata 3 apo 3 të cilët do të jenë përfitues nga ky program, për nevojat e tyre brenda atyre 90 ditë, do të jetë një kompenzim simbolik, por sadopak do të mbulojnë ato shpenzimet e tyre elementare për ndjekjen e këtij trajnimi profesional. Është një shifër prej 500 personave të cilët do të përfitojnë nga ky program ministër, a ka statistika se cilat komunat do të thotë prinë me numër më të madh të papunësisë në këtë rast? Realisht statistikat flasin që në komunat të cilat prinë me numër më të madh të papunësisë janë komunat me numër më të madh banorëve, dhe kjo është realiteti. Programi do të jetë i hapur për gjitha komunat, nuk e kemi të specifikuar me komuna veç, dhe ky është vetëm fillimi i programeve që ka të bëjë me fushën e aftësimit, trajnimit, por dhe subvencionimit Pagë. Ne do të kemi programe për gjatë gjithë vitit, edhe me organizata tjera të cilat janë duke na mbështetur. Kemi filluar me UNDP-n, së shpejti do të kemi programe tjera edhe me donatorë që janë duke na mbështetur. Dhe do ta monitoroni në vazhdim si këtë program për të parë se si po realizohet dhe a ka funksionuar një program i tillë viteve të kaluara? Ne si ministri do shta për ta pasur si mostër? Jo vetëm që do të monitorohet nga Ministria e Punës dhe nga gestioni i punësimit, programi do të udhëhiqet nga ne. Do të jenë këshilltarë e punësimit të cilët do të jenë pranë edhe bizneseve të cilat janë të interesuar që të përfitojnë nga ky program, sepse realisht unë konsideroj që përveç që është fitimprurse për punëmarrësit, këtë rast, unë mendoj që këto programi ndihmojnë edhe bizneseve, që sadopak mbështetja subvencionim paga për 9 muaj, në kuadër programit prej 12 muajve sa është, natyrisht që ndikon në zhvillimin e bizneseve tyre, natyrisht që ndikon në mbulimin e atyre shpenzimeve, sepse të mbulohet 50% kostoja e një punëtori për 9 muaj, në kuadër të subvencionimit të pagës, unë konsideroj që është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe edhe për vetë punëdhënësit. Ndoshta ky program realisht do të ndikoj edhe për
punë kërkuesit, natyrisht edhe për bizneset të cilat kanë nevojë thjesht për punëtor, të cilët edhe përmes këtij programi do t'ju ofrohet edhe trajnim, i bie që do të jenë përfitues të dy palët. Padyshim, unë thash programet e cilat ne kemi janë fitimprurse edhe për vetë bizneset, por edhe për vetë punëmarrësit. Prandaj fitimi është i dyanshëm. Nuk do ta përsëris atë që thash, por unë mendoj që është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe për një biznes nëse i subvencionohet një punëtor profesional i cili të ardhmen mund të jetë shumë i dobishëm për atë biznes dhe nëse për 9 muaj ditë, programi do të jetë për 12 muaj, por subvencionimi do të jetë për 9 muaj. 50% e pagës që nuk do të kalojë mbi shumë mbi 150 euro. Është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe dhe unë mendoj që këtij lajmi, këtij programi që ne kemi lancuar duhet t'i gëzohen edhe bizneset, por edhe punëkërkuesit të cilët realisht ne dimë në çfarë niveli jemi sa i përket mundësisë ofrimit për punë për të rritë të rejat, por sadopak me këto programe ne po përpiqemi që në kuadër të masave aktive që i kemi ta lehtësojmë që shkallën e papunësisë aktuale të cilën ne kemi ta kemi një shkallë krejt tjetër. Shqoni, përmes këtyre programeve, vitin e kaluar ne kemi trajtuar 12.000 punëkërkues në aftësim profesional, punësim të rregullt, masë aktive të rregullt punës. Kto kanë qenë ato programe që realisht në paraqitjen për fund vit unë prezantova paraqitëtarëve që janë 12.000 punëkërkues që ne kemi trajtuar. Dhe është arritur që ndoshta të sistemohen dhe të gjejnë punë? Po, padyshim, unë them që këta 12.000 punëkërkues që ne kemi trajtuar gjatë vitit që lanë pas. Një pjesë e tyre është trajnim profesional, aftësim profesional. Dhe ata janë më afër tregut punës. Janë më të përgatitur se para trajnimit. Ndërsa pjesa tjetër dikun me shifra rreth 4.000-4.500 janë ndërmjetësim në punësim përmes masave aktive të tregut të punës. Një shifër tjetër rreth 3.700 është punësim i rregullt që kemi ndërmjetësuar ne përmes zyrave tona të bizneset të cilat kanë patur nevojë për punëtor të natyrës që ne kemi pas mundësi të ofrojmë atyre. Dhe them që dikun nga ky shifër 70.000 punëkërkues tashmë nga këto programe janë në pothuajse në marrëdhënie të rregullt punës. Ndërsa si janë kategorizuar bizneset në këtë rast në bazë të cilave kritere do të mund të jenë pjesë e këtij programi për të kërkuar punëtor? Përsëris atë që thashmë, do të jenë 6 profile të bizneseve që do të jenë përfitues në këtë program. Por në programe tjera natyrisht që ne do të fokusohemi te programet të fushat të cilat tregu i punës ka treg punës dhe të programet të cilat ne mund të ofrojmë qytetarë punëkërkues tanë të punëdhënësit. Ndërsa programi po ashtu thuhet që në këtë program të cilin e keni lancuar do të mund të ofrohet punë afatgjate punëkërkuesve. Në cilat janë këto profile dhe ka një marrëveshje ndoshta me bizneset në këtë pikë? Tani, shiqo, një biznes kur synon që të përfitojnë nga ky program, e para do të jetë një biznes i konsoliduar. Dhe qëllimi është që ato bizneset të cilat i marrin këta punëkërkues është që minimumi ta bëjnë një kontratë mbas ligjit punës për 12 muaj. Dhe unë mendoj që secili punëdhënës nëse merr një punëtor për 12 muaj, dhe ai punëtor tregon sukses, tregon për kushtim, dhe padyshim që është i dobishëm për punëdhënësin. Mendoj që nuk ka arsye që të mos jetë punësimi i tij apo i saj për një afat më të gjatë kohor. Atëherë, Ministër, mbasi ju kemi në studio, natyrisht do doja të flasim pak edhe për projektligjin e punës, ndoshta për të na treguar që me reformën e tij çfarë avancon në të drejtat e punëtorëve. Është kjo një temë tjetër. Vitin e kaluar ne e shpallëm vitin 2018 ka Ministrisë Punës dhe Mirëqenies si vit të reformave, sepse ndërmarrëm disa angazhime konkrete për reformimin pothuajse të gjithë fushës që mbulon Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Dhe një nga ato ka qenë reformimi i marrëdhënies punës, i kornizës ligjore që rregullon marrëdhëniet kontraktuale punëdhënës-punëmarrës. Dhe për këtë ne kemi sponsorizuar fillimisht koncept dokumente, mandej projektligjin e punës, të cilën e miratuam në qeveri në fund vit dhe kemi përcjellë për parlament. Dhe bendojmë që shpejt do të gjej edhe miratimin e parlamentit dhe do të jetë një ligj i cili
do të ketë mundësinë e zbatimit lehtësisht, sepse kemi pasur shumë kujdes që vështirësitë të cilat e kemi hasur me ligjin aktual të punës, të evitojmë në një mënyrë dhe kemi nxjerrë dispozita të qarta ku avancohen të drejtat e punonjësve, ku avancohen pothuajse në mënyrë shumë precize marrëdhëniet kontraktuale punëdhënës-punëmarrës. Dhe këto janë ndoshta ato nga vështirësitë? Ligji aktual i punës, ne kemi pasur në vështirësi në zbatimin e këtij ligjit. Nuk ka patur dispozita shumë të qarta sa i përket fushës që rregullojnë të drejtat e punëtorëve, fushën që specifikon qartë se si mund lidhet një marrëdhënie kontraktuale punëdhënës, por dhe si mund prishet një marrëdhënie kontraktuale. Dhe tani me dispozitat të cilat ne i kemi ofruar në këtë projekt ligj, është mos e qartë që në rast të tentimit për shkputje të një marrëdhënie kontraktuale punëdhënës-punëmarrës, qoftë nga ana e punëmarrësit, por edhe nga ana e punëdhënësit, ka dispozita qarta ligjore që edhe punëdhënësi, nëse do për ndonjë arsye apo tjetër të shkputë marrëdhënien kontraktuale me punëmarrësin, të respektojnë disa norma të cilat do të ruajnë dinjitetin dhe të drejtën e punëtorit megjithatë. Sikur që do të jenë edhe në raport me punëmarrës, shkputja e kontratës nga ana e punëmarrësit në raport me punëdhënësin. Kemi nxjerrë dispozita të qarta që truhet punëdhënësit, sepse mund të organizohen atje, ku diun, punëtorë në mënyrë kolektive të ikun një punëdhënës që mund ta shkatërrojnë si biznes. Edhe këto kemi pasur parasysh dhe kemi nxjerrë dispozita të qarta. Do thotë kjo në një farë forme do të krijojë lehtësi dhe natyrisht zbatim më të lehtë ligjor për të dyja palët. Unë them që ligji i ri i punës do të jetë një ligj që realisht kemi transpozuar direktivat e Bashkimit Evropian, biçeta do të jetë një ligj që do të jetë shumë i lehtë për të zbatuar në praktikë. Atëherë është shumë me interes të flasim edhe për projektligjin për lehonat në anën tjetër dhe çfarë do të rregullojë ndoshta sa i përket edhe çështjes së pushimit dhe aspekte tjera për gratë lehona. Kur thash kemi ndërmarrë veprime për reformimin e marrëdhënies punës, drejtave të punëtorëve, në kuadër të koncept dokumentit vitin e kaluar, të cilën e miratuam fillimisht në qeveri, nga ai koncept dokument buruan dy ligje, që qëllimisht ne i ndam ligjin e punës që rregullon marrëdhënien e punës dhe ligjin e pushimit lehonisë. Dhe për herë të parë në historinë e legjislacionit të Kosovës kemi tashmë një projekt ligj të cilin ne kemi përcjellë për qeveri, për miratim në qeveri, dhe unë mendoj që në një nga mbledhjet e radhës qeverisë ky projekt ligj do të merr miratimin dhe do të dërgohet për miratim në parlament. Është një ligj që unë mendoj i ka munguar kornizës ligjore në vend, është një ligj i cili për herë të parë trajtohet pushimi i lehonisë, trajtohet jo vetëm pushimi i nënave lehon që janë duke punuar, por edhe atyre që nuk punojnë, por edhe pushimi prindror. Edhe në këtë projekt ligj ne kemi nxjerrë dispozita të qarta për mbrojtjen e të drejtës së një nëne lehon që pas përfundimit të pushimit të lehonisë t'i garantohet ruajtja e vendit punës ku ka qenë duke punuar. Sikur që unë tham duhet t'i gëzohet secili qytetar fakti që për herë të parë ne kemi nxjerrë dispozita që me këtë projekt ligj mbështeten edhe nënat lehon të cilat nuk janë të punësuara, ashtu siç kemi nxjerrë dispozitë qarta për pushimin prindror për dy prindrit me rastin kur bëhen prindër. Atëherë, mbase akoma po presim për miratim, ndoshta mund të dimë se çfarë konkret parashë pushimi për dy prindrit. Shqiptojnë, pushimi në 2 viteve të para të fëmisë, të dy prindrit do të kenë mundësi të marrin nga 4 muaj pushim dhe pushim pa pagesë, dhe kjo është, mendoj që është një kujdes të cilën ne e kemi ofruar me dispozitë ligjore që prindrit të jenë pranë fëmijëve në ato vitet e para ku është mas e nevojshme kujdesi prindror. Atëherë ndoshta do të ndikojë kjo edhe në natalitetin e vendit tonë, mbase shumë gra, shumë nëna realisht janë detyruar që të lënë punën për shkak të përkujdesjes së fëmijëve dhe shpresojmë që të realisht të zbatohet në këtë mënyrë dhe të garanton edhe mirëqenien e nënave me fëmijëve të posaçërisë. Unë kam folur disa herë sa përket natalitetit dhe dua ta përsëris një që kam thënë edhe më herët. Ky vend nuk është dashur me pas breng natalitetin për shkak të buxhetit. Dhe e pranum apo se pranum, realisht kjo është një breng. Shifrat plasin që ka ramje të popullsisë.
shifrat plasin që është një numër rrëshëtës i fëmijëve që është regjistruar në 3 vitet e fundit në bankat shkollore në krahasim me vitet e mëhershme. Dhe janë një seri dukurish të cilat kanë bërë që sot të jemi në këtë gjendje sa i përket natalitetit. Dhe unë mendoj që njëra nga ato ka qenë edhe pushimi apo trajtimi i nënave lehon. Shqoni ku kemi shkallën e papunësisë grave sot në vend. Dhe ndoshta është një prej arsyeve kjo, mos rregullimi i këtij aspekti dhe shumë gra detyrohen sigurisht që të lënë punën për këtë arsye, si thash. Ne mund të thëmë çka dojmë, por realisht gratë, nënat, motrat tona janë ballafaquar me një fakt që duhet na shqetësoj të gjithëve. Fakti që ka një gjetë 1000 arsye që një nënë e lehon të shputet marrëdhënia e punës para se ajo të shkon pushim pleonis, jo me faktin që është do të vetë nën, por në një arsye tjetër që ka mund të qenë arsye nga më të ndryshme. Dhe unë mendoj që nënat lehon nuk kanë qenë të mbrojtura me dispozita të qarta ligjore. Dhe unë them që dispozitat të cilat ne i kemi nxjerrë dhe janë në këtë projekt ligj, që unë uroj gjenë miratimin edhe në qeveri sa më parë, por edhe në parlament, kemi nxjerrë dispozita të qarta që do t'i garantohet vazhdimi punës pas pushimit leonis. Dhe pas miratimit, a mendoni se këto dispozita do t'jenë të zbatueshme si në sektorin publik, ashtu dhe në atë privat, do të punohet në këtë drejtim? Projekt ligji për pushimin e leonis nuk precizon që të trajtohen nënat lehon vetëm në sektorin publik. Është projekt ligj që do t'jetë i aplikueshëm në vend, në gjithë sektorët, si në sektorin publik. Do të veproj inspektoriati sigurisht? Po natyrisht se ne ka dhe masa ndëshkuese në rast se nuk zbatohen dispozitat ligjore, edhe me ligjin e punës, por edhe me ligjin e leonis. Të gjitha ato dispozitat të cilat nuk gjejnë zbatim për një arsye apo tjetër, natyrisht janë masa ndëshkuese. Dhe realisht kemi nxjerrë masa shumë precise ndëshkuese në rast që ndëshkohet një nën lehon me shputjet marrëdhënies punës për faktin që do të shkon në pushim të leonis. Dhe ka një kohë kur pritet veç të miratohet ky projekt ligj? Ky projekt ligj ka një kosto shtesë. Flitet që po dojmë me reformue pushimin e leonis, me trajtu si duhet një nën lehon. Edhe ata që punon, ata që nuk punon. Edhe të mos llogaritet që mund të ketë kosto buxhetore, realisht nuk qëndron ajo. Ka kosto buxhetore, ne jemi me bashkëndim të veprimeve bashkërisht me Ministrinë e Financave, sepse është një ligj që ka një kosto shtesë dhe unë po mendoj që jemi në rrugë të marrë të gjetjes së rregjuese për bashkat dhe ta miratojmë në qeveri sa më parë për ta përcjellur në parlament. Prekëm disa tema, ministër, sigurisht për shikuesit, në interes të shikuesve, dhe edhe njëherë t'i kthehemi programit të subvencionimit në Pagë dhe trajnim për punë për vitin 2019 për të cilën biseduam në fillim. Aplikimi do t'jetë deri me datën 28 dhe ndoshta do t'i drejtoheni palëve që janë në interes për të përfituar nga ky program. Faleminderit shumë për mundësinë dhe realisht po du ta shfrytëzoj këtë mundësi dhe studion e Televizionit të Kosovës që t'i bëj ftesë në atë parë gjithë punëdhënësve që të vizitojnë zyrat e punësimit, sepse ne do të kemi programe në vazhdimsi për gjatë gjithë vitit dhe të paraqesin ofertat e tyre të mundësisë së punësimit. Dhe unë mendoj që këshilltarët tanë, të cilët janë në zyrat e punësimit, do t'ju ofrojnë informacionet e nevojshme gjithë punëdhënësve. Shfrytëzoj rastin që gjithë punëkërkuesit në vend vizitojnë zyrat e punësimit në të gjitha komunat që kemi dhe të regjistrohen si të papunë. Unë jam i vetëdijshëm që numri aktual i atyre që është i regjistruar si të papunë në statistikat që kemi ne si ministri nuk përkon me atë përqindjen që ne kemi në nivel vendit me përqindje rreth 30%. Ne kemi në regjistrat tonë rreth 95.000 punëkërkues të regjistruar. Unë ftoj gjithë qytetarët të cilët ka nevojë për punë. Dhe ndoshta disa prej tyre do të përfitojnë nga ky numri prej 500 personave që është caktuar këtu. Jo, duhet ta them mesazhin deri në fund. Të vizitojnë zyrat e punësimit, të regjistrohen si punëkërkues, dhe të paraqesin idetë e tyre, nevojën e tyre për ndonjë aftësim apo trajnim profesional. Unë i siguroj që ata nuk do të humbin asgjë. Ata veç mund të fitojnë. Nuk humbin asgjë nëse një qytetar qohet në mëngjes dhe shkon në zyrën në komunën ku ai jeton apo aja dhe regjistrohet se i papunë dhe tregon ku ka afinitet në cilën fushë. Dhe këshilltarët tanë që kemi në gjitha zyrat e punësimit
do t'i ofrojnë mundësinë e parë për trajnim. Kemi 8 qendra të aftësimit profesional, të cilat ofrojnë trajnime shumë profesionale, trajnime të cilat ofrohen pa pagesë, dhe dua ta shfrytëzoj këtë studio të bëj të njohur gjithë qytetarët, të gjithë ata qytetarë si punë kërkues, të cilët kanë ndjekur ato trajnime pranë qendrat të aftësimit profesional në kuadër të agjencionit të punësimit në Ministrinë e Punës dhe Mëshirës Sociale, pjesa dërmuese e tyre pa përfunduar trajnimin kanë patur paktën një mundësi të punësimit dhe një pjesë dërmuese e tyre janë shumë të suksesshëm edhe në bizneset të cilat ata kanë mund të hapur nga trajnimi që kanë fituar, por edhe sot kanë një marrëdhënie të punës afatgjate dhe të konsolidueshme dhe unë mendoj që nuk duhet qytetarët tanë të humbin shpresat që në të kaluarën ka qenë ndoshta ideja, po është shëtit nëpër okulare ndryshme që kanë shkon regjistruar sepse nuk mund të përfitosh asgjë. Me humb nuk humb. Nëse ti shkon dhe regjistrohesh në zyrat e punësimit dhe i kërkon këshilltarëve tonë që ke nevojë për një aftësim profesional, të paktën ti do të jesh më afër tregut punës, më afër një mundësie për punësim. Ftoj qytetarët që vizitojnë zyrat tona, do të kemi programe vazhdimisht, bën pjesë aplikimit në këto programe që tashmë i kemi lancuar dhe unë mendoj që do të jenë shumë të dobishme për ta. Minister, unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe praninë në emisionin Imazh sot. Faleminderit shumë për mundësinë. Suksese në punën tuaj. Të nderuar shikues, faleminderit për vëmendjen. Këtu po e përmbyllim emisionin Imazh për sot. Mirëmbëjtje.